Do të flasim për çështjet e aktualitetit politik sot në hapësirën e intervistës. Dua t'ju uroj mirëseardhjen zotit Petrit Vasili, kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Zoti Vasili, nesër në seancën parlamentare do të votohet me shumë gjasa nga majoranca, pasi opozita duket se do të bojkotojë edhe nesër seancën, ligji i teatrit. Ka shkaktuar debate edhe në komision, ju kemi ndjekur vazhdimisht. Lëvizja Socialiste për Integrim i qëndron kundërshtive të saj dhe nesër do të jetë në seancë apo jo? Jo thjesht dhe vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim, por opozita si një blok i tërë ka një qëndrim të qartë dhe të pa ekuivok lidhur me çështjen e teatrit. Së pari e tërë çështja e teatrit, që nga fillimi deri në fund, që nga momenti i rrëmbimit të teatrit dhe i pronës publike, dhe në të gjitha etapat ku kjo vjedhje ka kaluar, qoftë në përbuzjen e pushtetit lokal dhe rrëmbimin e kompetencave nga kryetari i Bashkisë Tiranës, qoftë në shkeljet e kushtetutës, qoftë në shkeljet e të gjitha rregullave që me cilat trajtohet prona publike, përposë edhe ides monstruoze për të shpartalluar në mënyrë përfundimtare Tiranën, e cila tashmë është një qytet i shkatëruar, pasi është zaptuar qendra, është deformuar. Sot Tirana ka pasur probleme me trafikun, sot përballet me një trafik nga më të këqit, më të vështirë dhe më penalizuesit për qytetarët. Pra në tërësinë e tij dhe me finalizimin në kuvend, në këtë komision e famshëm veprimtarive prodhuese, ku konsumoi një shkelje kushtetuese totale, e ka vënë përfundimisht vendin përpara situatës së çbërjes parlamentit. Pasi parlamenti, një komision parlamentar i caktuar, me urdhër politik sigurisht nga kryeministri dhe nga majoranca, se nuk vepron një komision me majorancë socialiste, nuk i merr vendimet nga koka e tij, po i merr me urdhër politik, ka vendosur të çojë në sallë ligjin më të paligjshëm në botë, që të vejtë të ndryshojë, të miratojë dekretin e presidentit, të bëjë disa ndryshime ligjit. Që të na kuptojnë qytetarët çfarë themi. Dekreti i presidentit është një kërkesë që një ligj caktuar të kthehet mbrapsht në sallë përsëri në komisionet parlamentare dhe të fillojë puna për ndryshimet e tij sipas shumë vërejtjeve, shumë të rënda që presidenti ka bërë. Në momentin që nuk kemi as gjykatë kushtetuese në vend, pasi sigurisht mund të kemi rezerva shumë të mëdha, do të drejtoheshim gjykatë kushtetuese, po kjo majorancë për të qenë e qetë dhe pa atakueshme ka lënë vendin pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë lartë, pra duke kthyer përsëri asaj që po shpjegoj në fillim, kthehet pra miratohet dekreti i presidentit, pra nëse janë dakord, ligji kthehet për ripunim në parlament, merr kohën e tij si ligj i zakonshëm dhe vjen përsëri në sallën e parlamentit, mbas një kohe të caktuar, mbas disa muajsh, me ndryshimet përkatëse nëse kanë reflektuar. Po. Këta ç'duan të bëjnë në mënyrën më antikushtetuese në botë. Dhe vend të miratojnë dekretin, të thonë po apo jo, pra ti përgjigjen kësaj kërkesës presidentit për ta kthyer apo mos ta kthyer ligjin, thotë ne gjejmë sebeb për të ndryshuar. Këta e kanë humbur drejtën e ndryshimit, sepse këta e kanë paraqitur ligjin, e kanë votuar dhe kanë mbaruar punën me këtë ligj në sallën e parlamentit, ja kanë çuar presidentit për firmë. Këto kundërshtime dhe argumentat tuaja, pse nuk i paraqisni nesër në kuvend? I kemi paraqitur në Komisionin Veprimtarive Prodhuese, i cili ishte instanca parlamentare, sepse parlamenti funksionon me rregulla. Nuk është një tollovi të pacipësh që shkeli parlamenti kushtetutë. Pasi ne jemi në një vend i cili synon të zbatojë ligjet. Evropa ku ne duam të shkojmë për të zbatuar ligjet që në qindra vjet i ka zbatuar ato dhe duke i gjymtuar njerëzit, boll për të dhënë të kuptojë që ligji është i paprekshëm dhe i barabartë për të tërë. Tani ai institucioni tham, kjo është një nga gjërat më të paligjshme, më antikushtetuese. Por më shumë, sot jemi drejtuar me shkrim kryetarit të kuvendit, që mos ndërmarrë hapin e shpërbërjes parlamentit. Pasi futja e një ligji të tillë, pra deformimit kushtetues dekretit të tillë, do të thotë zhbërje parlamentit. Do të thotë që parlamenti nuk është më institucioni i vepron me kushtetutë, me rregullore, me ligj, po vepron sipas urdhave të majorancës. Vini dhe ju dakord me termin që përdori zoti Basha, akt grusht shteti? Është saktësisht një grusht shteti dhe këtë kemi pohuar. Unë këtë kam pohuar edhe në një komunikim të pak orëve më parë në Facebook, në profilin tim, ku kam pohuar që ky po konsumohet një moment i çbërjes së Republikës Parlamentare, pasi momenti që parlamenti çbëhet, Republika Parlamentare bie, dhe i kam përsëritur edhe një herë ftesën për të ndalur këtë shëmbje të parlamentit, ja kam përsëritur kryetarit të kuvendit, që së paku nga ana procedurale
të përmbajnë atë babzinë e tyre për ta miratuar sa më parë, sepse ka një babzit të miratojmë sa më parë që të rrëmbejmë atë teatrin atje, se janë 200 milion atje që t'i ndajmë shpejt e shpejt, në mos i pacin marë para dhënje këto parat, pra duke shkatruar ligjet me njërën anë, duke rrëmbyer planën publike, e duke dhënë mesazhin përfundimtar dhe këtu ta mbyll përgjigjen time, që në këtë vend nuk sundon ligji, po sundon hajdutria qeveritare. Prisni reflektim nga mazhoranca, sot ka pasur edhe një thirrje nga opozita drejtuar deputetëve pikërisht për këtë ligj. Ne radh parë i bëjmë të qartë popullit shqiptar se çfarë po bën kjo mazhorancë. Detyra jonë është ta demaskojmë nga e para deri në fundit. Për çfarë arsye? Ky është interesi i ngushtë i opozitës. Kjo është meraku i çdo shqiptari, i cili do kuptojë që përfundimisht nuk do të ketë ligj, po do të ketë ai që është i preferuar i partisë, shërbëtor i partisë, mund t'i mbarohet në një punë, ligji s'ka asnjë rëndësi, ndërsa ata që janë njerëz zakonshëm, unë, ju që do të shkojmë në zyrat e shtetit, ku do të marrim shërbimet e zakonshme, duke menduar që ka një ligj të cilin e përmbushim, ne sigurisht do jemi të paprivilegjuar, të poshtruar, të përbuzur. Pra do të thotë, ky është raporti me ligjin. Raporti me ligjin çfarë do të thotë? Ja kam kujtuar edhe këtij Gramozruçit sot në thirrjen publike që i bëra. Pra Gramozruçi nuk është kryetari i Parlamentit të Partisë Socialiste, është kryetari i Parlamentit të Shqipërisë. Pra në sallën e Parlamentit janë gjithë përfaqësuesit e popullit. Të Partisë Socialiste, të Rilindjes, se s'ka Parti Socialiste më, të LSI-s, Partisë Demokratike, gjithë partive tjera. Dhe rregullat e Parlamentit janë të njëjta të barabarta për të gjithë. Zërat në Parlament janë njëjta të barabarta për të gjithë. Vetëm diferencë që kemi është numri i votave. Po jo privilegjet ndaj ligjit. S'ka asnjë privilegj as i deputet, qoftë ky i majorancës apo i opozitës. Ku do të jetë opozita nesër, zoti Vasili? Do të vazhdoni me takimet në rrethë? Do të jetë në një qytet tjetër simbol të krimit, simbol të trafiqeve, për fat keq, simbol të korrupsionit të madh qeveritar, dhe simbol të sundimit kriminalëve që është Vlora. Për fat keq, nga një qytet që duhet ishte një mrekullitë e mesdheut, ka qenë shumë e bukur Vlora dhe shumë e mirë edhe para viteve 90. Për fat keq sot ka marrë atë damk që nuk i ka takuar kur një populli dhe një qytet i cili e ka udhëhequr mendimin më të mirë patriotik dhe filozofik të vendit. Nuk është pak e rëndë të thuhet që ka kaq terror dhe kriminalitet në gjitha qytetet që po vizitoni dhe po zhvilloni takime së fundit? Nuk e them unë. E thonë të gjitha raportet ndërkombëtarëve, e thonë të gjitha faktet janë pafund, e thonë trafiqet, e thonë tonelatat pafund që nisen, trafikant pafund që janë atje, deri përfshirë edhe vllajën e ish-ministrit që është dhe çfarë synon opozita me këtë takim? Cili është qëllimi? Çfarë doni të përcjellni ndonjë mesazh më afër qytetarëve? Ju bëj një pyetje shumë të thjeshtë, në kuptimin jo juve, po një pyetje retorike. Ku mund të jemi? Duhet të rrim në parlamentin ku do vidhe teatri apo duhet të jemi atje ku qytetarët janë shqetësuar? Ne ishim në Shkodër, ju e dini që pak orë mbasi ne u larguam, shkuan forcat e policisë në Shkodër. Ç'të bëjmë? Tu them qytetarëve që jeni vetëm, jeni në dorë të këtyre banditëve të qeverisë. S'vë njëri dorë mbi ju. Ti themi popullit që tashmë jeni në dorë të Zotit. Këta do të vjedhin kur duan, do të fusin burg kur duan. Kishte bërë një status shumë interesant një blogerist shqiptar, që një i dënuar për drogë, i famshëm i grupit Zibrakës, u dënua me një 2-3 vjet, kurse një që ishte vjedhur një 150.000 lekë energji elektrike, ishte dënuar me 5 vjet. Ky nuk është shtet. Apo ja. Nuk mund të jetë shtet ky. Ky shtet i cili trafikantët i nxjerr, edhe i vë dhe në krye të vendit, edhe kriminalët të sëdjeshmet i vë që të qeverisin. Janë pranuar tashmë problematikat me sistemin e drejtësisë, po reformohet. Cili sistem? I drejtësisë. Po flisni për vendimet e gjykatave. Sistemi i drejtësisë po reformohet. Cili? Ne s'kemi sistem drejtësie, vetëm. Ne s'kemi sistem drejtësie. Nëse ju mendoni që kemi sistem drejtësie, unë po ju pyes juve, qytetarja Besmira Palushi, ku do vete ankohet për pronën e saj, meqenëse gjykatë lartë, gjykatë kushtetuese që janë instanca që trajtojnë nuk ka? Ja, kjo është pyetja. Për qytetarën, jo për gazetaren. Ju nuk keni asnjë mundësi. Mund të mos keni asnjë problem prone apo çdo problem tjetër të çdo forme. Po nuk mërziteni që ju citojmë pse ma lejon bashkëbisedimi me ju, po ju përdorën vetë tret. Do nuk ka. Ku do shkojë për paligjshmëritë e mëdha që po konsumojnë mes të vendit jo thjesht opozita. Një grup shoqëria civile po dojta. Mund të zgjidhet? Vazhdojmë tutje. Lloj ngërçi në cilin ndodhet drejtësia? Më fal, të sqaroj. Çfarë kontributi po jep opozita që të zgjidhet? Drejtësia që duhet lindte. Duhet ndërtonte qeverisin e saj, që ishte Këshilli i Lajt Gjyqësor, do zëvendësonte KLD-n që keni dëgjuar. Këshilli i Lartë i Prokurisë dhe inspektori i drejtësisë, i cili do të shkojnë gjithë ankesat gjithë në qytetarëve. Ne qytetarët kemi ku ta ankohemi. Sepse autoriteti nuk e ka Ministria e Drejtësisë më, po e ka inspektor. Inspektor nuk kemi.
Këshillit lartë gjyqësor nuk kemi. Këshillit lartë prokurorisë nuk kemi. Byro kombëtare të hetimit nuk kemi. Prokurorisë speciale SPAK nuk e kemi. Nuk kemi as institucion. Po përse jemi në këtë ngërë, zoti Vasili? Pasi, për të kapur reformën, të gjitha fatet kushtetuese dhe gjitha gjërat e rënd, pasi në 21-22 korrik miratuam një reformë konsensuale, që do thoshte detyrimet të përbashkëta, dhe do vazhdoni në mënyrë po konsensuale të miratohen dhe gjithë ligjet e tjera që zbërthejnë reformën. Ju e dini shumë mirë që gjithë ligjet e tjera u miratuan në mënyrë të njëanshme. I vetmi ligj i miratuar me konsensus është ligji për Byron Kombëtar të Hetimit dhe SPAK, i cili dhe ai është i bllokuar. Për çfarë arsye? Sepse për të vonuar, për të kapur institucionet, majoranca bllokoi ngritjen e tyre. Po jap një shembull që ta kuptojnë qytetarët, po dhe kolegët e tu gazetarë. Këshilli i emërimeve në drejtësi, i cili do për zgjidhte seleksiononte kandidatët për këshillin KLG dhe KLP-n, ishte zgjedhur këshilli i emërimeve. U zgjodh, u hodh shorti dhe u zgjodh. Tani majoranca, bashkë me këtë komisionin e shpartalluar të ligjeve, këtë turpin e parlamentit shqiptar, thanë, nuk mundet kurse si këta të vazhdojnë punët e tyre pa bërë vettingun. Besoj më ndiqni. Po. Ndërkohë, kushtetuta e vendit thoshte, e reja kjo e miratura, që prokurori përgjithshëm kushdo qoftë ky, që do të zgjidhet, patjetër do të zgjidhet me vetting. Ju e dini që kryeprokurori përgjithshëm e bëri vettingun mas janë 8 muajsh, apo s'është kështu. Pra, prokurori përgjithshëm që zgjodhen vetë se kishin merak, që zgjodhen atë në mënyrë antikushtetuese, mund të funksiononte megjithëse ishte një pozicion shumë delikat, edhe pa vetting. Kurse për ta bllokuar këshillin e emërimeve drejtësisë, sepse sipas tyre nuk ishte atë përbërjen që u pëlqente atyre, e bllokuan dhe e lanë drejtësinë pa institucione. Pra ka vetëm një fajtor që sot nuk kemi ngritjen e organeve të sistemit drejtësisë dhe lënien e Shqipërisë pa kuponin, pa kokë drejtuese. Pra e kanë prerë kokën. Dhe fajtori vetëm është majoranca e udhëhequr nga kryeministri i vendit. Ju thoni që ky proces është në ngërç. Megjithatë, paralelisht me këtë proces, nuk themi, është një ngërç real. Opozita kërkon edhe vettingun në politikë. Ju vetë jeni pjesë e grupit punës, më konkretisht për dekriminalizimin e plot përmes vettingut politikanëve të lidhur me krimin. Si do të bëhet vettingu i politikës, zoti Vasili? Po mirë, tu bëj një pyetje. Prap kjo është retorik, nuk ka mos studruani se nuk pyes juve në kuptimin, nuk i ndrojmë pozicionet. Bëm vetting të gjyqtarëve dhe prokurorëve? Sepse janë njerëz publik, apo ja, ka njerëz detyrë. Po ne ram dakord bëjmë vettingun pa asnjë problem, bile LSI ndihmoi me votat e saj, me shumë dëgjej plot që të kemi pastrim edhe për policin më të fundit të trafikut, apo ja, vettimin policisë. Ç'është ky shqetësim kaq i madh për vettingun e politikanëve? Jo, nuk është shqetësim, po ja kërkoni majorancës me cilën po kërkojmë asgjë. Po pengon, po votat duhen edhe nga majoranca për ta votuar projekt ligjit. Në rast se majoranca, falni, që ka bërtitur sa është ulëritur dhe ju besoj nga majoranca e keni mësuar termin vetting. Nuk keni mësuar nga një tjetër, se kjo majorancë ka bërtitur shumë për fjalën vetting. Vettingu të shpëtoj Shqipërinë, bile pati njerëz. I shërbeu dhe opozitës ama se huazoi vettingun për bërë vettingun politik. Nuk është fare vërtet kjo, majoranca bërtiti fort, kjo ka qenë një ide e opozitës dikur, të Partisë Demokratike, si ide vettingu në gjyqtarëve prokurorë, po sërën si ka, aq shumë se njerëzit e pandyjen vettingun si një instrument çuditbërës, si kishte të bënte vetëm me drejtësinë, po kishte të bënte edhe me çbllokkimin e tubave të ujit në shtëpi, hidraulikëve, nuk e kuptuan më. Vettingu ishte mrekullia dhe do binte. S'ka rëndësi. Pra majoranca ishte e adhuruar mas vettingut. Po jo vettingu që kishte bënte me veten e saj. Tani po themi, së bashku ram dakord në 21-22 korrik të bëhet vettingu i gjyqtarëve prokurorëve. Po çfarë do të bëjmë konkretisht ky vetting? Çfarë do të vetoj? Vetëm politikanët apo dhe të afërmit e tyre apo? Do të radh parë duhet bëjmë dakord që duhet kemi një vetting politikës. Duhet miratojmë me kushtetutë këtë gjë. Dhe me ligjin përkatës, ashtu siç bëmë me vettingun e gjyqtarëve prokurorëve, ju dini që 21-22 korrik nuk kemi votuar ligjin e vettingut, kemi votuar ndryshimet kushtetuese, që i hapëm rrugën. Dhe më tutje, mas 6 apo 7 muajsh, u votua me hapjen e sesionit në 21-22 korrik miratuam dhe në tetor miratuam vettingun. I kërkojmë majorancës, nëse ka vetdijen për ta pastruar Shqipërinë. Radh parë duhet pastrohen ata që marrin vendimet më të larta, që janë politikanët, se po pastrojmë ata që janë nën politikën. Po, ne po pranojmë që peshku le të jetë i qelbur nga koka, po s'ka asnjë rëndësi, rëndësi ka të pastrojmë bishtin e peshkut. Apo ja, se kështu i bie. Të bëjmë politikanët mos vetohen, kurse le të vetohet edhe polici i trafikut rrugor. Atëherë ka gjë, bjem dakord, po. Dhe së bashku me vetëm për ta përmbledhur. Së bashku me këtë për ta përmbledhur.
Gjetëm instrumenta për dekriminalizimi, zëri 333 zyrtarë të lartë nga zyrat, deputet, kryetar bashkisht e tjera. E gjetëm, e kemi mekanizm. Ka mekanizm dhe për këtë. Po për para se të flasim mekanizm, të flasim, jemi dakord të havim rrugën me kushtetut ndërtimit të vetingut politikës? Po, apo jo. Kjo është në tyrezën e parlamentit, le t'i thonë po, këta për të kaluar ato zhurnimin e parave, buxhetet shtesë, i kalojmë me procedurë shpejtuar, i votojmë brenda natës, i çojmë me rato, dhe kur është për të... Vetingu e kthe në opozitën në parlament? Vetingun politik? Çfarë ka vetingu me kthimin e opozitës? Opozita nuk e ka bojkotuar parlamentin. Ka i marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin. Nuk ka shpallur bojkot. Ka thënë për çështje të caktuara do jemi në sallën e parlamentit, atje ku nuk e gjykojmë, nuk do jemi pranë qytetarëve. Ky është qëllim politik demokratik, korrekt dhe që i përgjigjet situatës në terren. Në mënyrë përfundimtare po them përsëri, nuk mund të rri opozita në parlamentet bëj llogje, ndërkohë që bizneseve u vënë javë për javë kriminalët dhe u vënë gjoba që u paguajnë javë për javë, dhe po të mos kenë para që të paguajnë se 5 para bëjnë u rrëmbejnë edhe ushqimet nga raftet edhe gjithë vlerat që kanë. Kështu që në këtë situatë pushtuar nga krimi, sigurisht që ndërimi është i kushtëzuar për të kuptuar që këtu ka një anormalitet politik që po gërryen parlamentin, qeverisjen e ka rrëmbyer për qafë dhe ka një korrupsion. Tani para pak çaste kishit raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, që thoshte Shqipëria po gërryhet nga korrupsioni. Ndërkohë që na ka futur po ky raport departamentit në listën e zezë të pastrimit të parave. Faleminderit zoti Vasili për këtë intervistë. Faleminderit juve.